shpejti me kolegun, ndjekim tani operacionin antidrogë. Policisë së shtetit, në bashkëpunim me Biron Kombëtar të Hetimit, në drejtimin e prokurorisë së posaçme. Gjithashtu, vlen për të theksuar në këtë procedim penal, fakti që ka pasur një bashkëpunim shumë të ngushtë me shumë agjenci zbatuese jashtë vendit, por dhe me strukturat e zbatimit të ligjit në Malin e Zi. Hetimi ka qenë proaktiv dhe një veçori tjetër e këtij hetimi është qëndrueshmëria e grupit që ka hetuar për të shkuar deri në fund zbulimit qoftë autorëve, qoftë mekanizmit, qoftë organizatorëve, duke vlerësuar hap pas hapi situatën dhe deri në ditën në djeshme që pastaj u realizua ndërhyrja. Unë nuk duhet të zgjash më tepër, zoti Gjoli që ka qenë prokurori që ka drejtuar hetimet do ketë një komunikim pak më të detajuar në lidhje me ngjarjet dhe konkluzionet e hetimit dhe pastaj jemi këtu në vijimin e situatës. Pas ndërgjithë, ju falenderoj për praninë.